Nisim më gjërësisht me informacionet tona, unë jam Esmeralda Mulej. Në një intervjist për Jure Njuz Albania, kryetari i KLP-s Gent Ibrahimi, tha se nuk duhet lejuar me asë një kusht prekja e kushtetutës së vëndit dhe se është katastrofë mungesa në vënd e gjukatës kushtetuese. Në një intervjist ekskluzive për Ilva Nau, kryetari këshillit të lartë të prokurëris, Gent Ibrahimi, u shprese reforma në drejtësi do t'ja për rezultat, thjeshtë të gjithë duhet të im të durueshëm për t'a pritur atë. Ibrahimi tha se vonesat për gjukatën kushtetuese janë të pa tolerueshme dhe se mungese e këti institucioni është katastrofike për drejtsin në vend. është katastrofike që ne sot bëprojmë në mungesën e gjukatës kushtetuese dhe gjukatës së lartë, si do qoftë unë mendoj që më mendoj që ne jemi futur një rrugë e cila është e mundimshme, e cila ka kosto, dhe për mua kostot kryesore, në rrath parë janë kostot që psojnë njerëzit cilët nuk arin të marin drejtsin kone dë në dyër të edukatave, por është një rrugë e cila do të nash pjerë drejt zideve zideve me themel dhe zideve të qëndrushme për një fat të gjatë. Kështu që është një kosto që dhe duhet të ambajmë edhe pak me durim për të shkërbyrë me tepës taj me sistem funksional dhe drejtë. A i theksoj se vonesat në ngritje në institucioneve të reja kanë ardhur për shkak të procesit e vetingut dhe theksoj se për funksionimin e duhur të ti është e nevojshme shtimi kapaciteteve njërzore dhe bugjetit për të ndimuar gjithë procesin. Vërtet që procesit dhe tingut nuk ka pasu rritmet pritura nga, nga të gjithë, a duen përshpejtuar ritmet për gjithë gjithë mund të jetë verse po, kur shtrojt pyrja tjetër si, ati përse mund kemi pikpamit në dryshme, pa dyshim që konsolidimi institucionëve të vetingut është një nga mënyrës e si a rije të këpërshpejtimi i procesit mm -hmm. të vetingut. Ta shme mund themi që institucionët janë të konsoliduar, ato po veprojnë për e posuaj tre vitesh dhe në këto kushte njërës kanë fituar ekspertizën e dur, procedurët administrative kanë fituar automatizimin e dur, mm -hmm. që që mund themi që e kemi shteruar atë shpeci që mund të njënte nga konsolidimi i institucionëve dhe tingut. Duhen eksploruar mënyra të tjera, me sa duket shtimi i antarëve të organëve dhe tingut, pëse jo, është një por kjo është mund të shihen... Pak se e vështirë duke pas për asysh vëshirësit në procesin e krimi të organëve në rath të parë, por edhe faktin që do të ishe një mundësi e re për politikën për të ndërhyrë. Si pas kreju të këllëpës, kushtetut e vendit për shkak të shkallës e lartë e informalitetit, lejon që gjukacit dhe prokurorët të kjenë dhejë në dy fish të pasurisë së pa justifikuar. Nuk ka qenë ka që ka që exigente në këtë, në këtë rafsh. Pra, kur ka ardo puna për kërkesat, për të justifikuar pasurin, për të justifikuar originën e tarë, për të arru. tua, kushe du të, të thot shumë qartë mm -hmm. që në mënyrë që një magistrat të posarit ka lejë vetingun, do duhet që a ja të ketë një pasurit dy herë më të madhe se sa jo që a rinë të justifikoj me letra se është bërë kjo, është një është një indulgenc nga ana e kushtetut bërësit, jo nuk është një indulgenc, është një uh, është një devije paralitetin në cilin ne jetojmë. Një shoqëri në shkallë të madhe informale ku jo është një transaksion që ne kryejm është justifikuar me letra. Pra, kjo devije e kushtetut bërësit në fakt nuk është zbatuar, nuk është mbajtur parasysh në zbatim.